Socialist Blua. Ka njerëz me armë në Zotin Blu? Po, i evidentuam dhe ne. Jorida Tabaku dhe Ina Zhupa ishin të armatosur me Kalashnikov. Ndërsa Endri Hasa u kap në flagrancë në praninë e një mortaje të kalibrit të rëndë. Ma flutur Aqka, po kështu kishte marrë me vete... Po, vetëm një pistolet me silenciator. Zoti Basha, Olta Blet, Revizion Plus. Do ju bëj pyetje që në fakt ju është bërë disa herë. Sipas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Berisha është i korruptuar dhe minues i demokracisë. Të lutem, Olta, ngrije zërin. Atëherë edhe një herë. Po bëj një pyetje që ja kanë bërë disa herë, po ndoshta sot është dita për një përgjigje. Politika nuk favorizon. Dil pak më këtej që dëgjoj, s'të dëgjoj fare. Atëherë, po i bëj një pyetje që është bërë disa herë. Sipas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Berisha është i korruptuar, minues i demokracisë. A është për ju zoti Berisha i korruptuar dhe minues i demokracisë? Për mua vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i qartë. Për mua si që thasht, është e pa qartë, ose më mirë themi, kam qeni pa qartë, kur nuk kam zbatuar të njëtin standart, si që kam zbatuar për Tom Doshin dhe Vangjush Dakon. Kur e pranon për juri, kur i thua që ata thonë që qeveria Edi Ramës është qeveria më e korruptuar në Balkan, si shtot raporti Dashit, atëherë duhet pranosh dhe tjera një standart, të pëlqen apo së të pëlqen. Pra unë nuk mund bëm juri për ata që kemi zgjedhur të jenë juri e demokracisë dhe juri e drejtësisë në Shqipëri. Ndërsa me aktet e sotme, pa diskutim që është minues i demokracisë.